Duket se tensionet në veri të Kosovës më në fund janë sheshuar pasi qeveria Kurti shtyu me 30 ditë zbatimin e vendimit për reciprocitetin me Serbin. Liria e Lëvizjes është e plotë dhe pikat kufitare. Jarinj dhe Bërnjak janë të hapura për qytetarët. Shkruajti në Facebook Ministri Punve të Brendshme të Kosovës, Gjelal Sveçla, ku njoftoj se barikadat e vendosura nga strukturat ilegale serbe janë larguar plotësisht nga vetë serbet. Grupe të maskuara e me armë të uthequr nga Beogradi dhe të ardhur nga Serbia, sulmuan qytetarët e Kosovës duke i rrahur brutalisht. Ata që luan edhe ndaj policve për t'i vrar, shkruan Sveçla, që shton se Serbia merë në pështetje të plotë dhe tashmë publike nga Moska. Ministri brendë që mi Kosovës, ka shtuar se përveç sulmeve ndaj qytetarëve janë duke u përbalur me sulme kibernetike, të cilat kanë tentuar të pengojnë funksionimin e institucioneve shtetërore. Nga anë tjetër drejtori zyrës për Kosovë në qeverin e Serbis, Peter Petkovic, bajti një konferencë për media ku tha se konflikti u shmang për shkak të politikës së menë diplomatike të Serbis dhe presidentit të saj, Aleksandr Vucic.